Këngëtarja e njohur dhe shumë e dashur për publikun Fifi ka treguar se miësia e saj me kantautorin Flori Mumajesi është prishur, por s'ka zbuluar arsyen. Artisti ka shprehur se prej një viti nuk ka asnjë komunikim me Flori Mumajesin, të cilin e konsideron si mentor të saj, si dhe një person që e ka ndihmuar shumë në karrierën muzikore. Ajo u shpreh se i ka dërguar mesazh kantautorit, por ky fundit nuk i ka kthyer përgjigje. Nga ana artistike ishte një mentor shumë i mirë, nuk mund ta lëmë një anë pa e përmendur atë njerëz. Më vjen shumë keq që nuk po nxjerr më këngë sepse po i mungon shumë industrisë së muzikës. Nëse ai njeri rikthehet përsëri në skenë, të tjerët duhet të pijem në gjujnë dhe të qajm sepse ka këngë fantastike. Kam një vit që nuk kam folur me të dhe nuk e di pse nuk kam folur. Kam një vit që i kam shkruar dhe nuk më ka kthyer përgjigje. Dikush do i ke thënë diçka për ndonjë gjë. I ka ngelur hatri sepse kështu ndodh, tha Fifi.